Në lidhje të drejtë për drejtë, kolegen Keida Kostesi, e cila po ndjek gjyqin sot, Keida, çfarë detajesh që nuk dieshin më parë në zorën në pa këto video? Por Udina, skenat trondice tregonin se sa afër ishin pjesëmarrësit e rebelimit me udhëheqësit e vendit, duke qarkulluar lirisht në përsallat e Kongresit dhe duke thirrur të varet Mike Pence. Situata ishte nder dhe ajo që e bën edhe më tronditse ishte fakti se pikrisht disa nga këto skena kishin ndodhur pikrisht në sallën ku mbahet gjyqi. Dhe me skenave ishin se si njerëzit hynë brenda, se si disa prej tyre ishin me veshje ushtarake, dhe të dhënat tregojnë që shfaqen demokratët se ishin disa nga antarët e grupeve ekstremiste që hynë të parët në Kapitol. Dhe ndërsa këta pjesëmarrës të rebelimit kërkonin për udhëheqësit përfshirë në presidentin Mike Pence dhe kryetarin e dhomës së përfaqësuesve Nancy Pelosi me shprehje kërcënuese, policia thëriste për ndihmë. We will prove that the impeached president was Ne do të provojmë se presidenti i akuzuar nuk ishte një spektator i pafajshëm me një qëndrim plotësisht të përshtatshëm, që duhet ishte një standard për presidentet e ardhshëm, por se ishte ai që e nxiti dhe e kishte parashikuar sulmin. Qëllimi i menaxherëve demokratë është të argumentojnë se tubimi i Zotit Trump ndal në vjedhjen përpara sulmit nuk ishte një ngjarje izoluar, por pika kulmore pas muajsh akuzash për mashtrime zgjedhore dhe nxitjes së mbështetësve për të sulmuar procesin zgjedhor. Nuk bëhej fjalë thjesht për një fjalim. Ai mobilizoi këtë turm për muaj me radhë me mesazhe të përsëritura, derisa ata besuan se u ishte grabitur vota dhe do të bënin gjithçka për të ndaluar certifikimin. Sfidat elektorale të Zotit Trump dështuan në gjykatat e Shteteve të Bashkuara në javët para trazirave, vunë në dukje menaxherët e çështjes. Asnjë gjykatës nuk arriti në përfundimin se rezultatet e zgjedhjeve ishin të pavlefshme. Ata paraqitën prova që thanë se tregojnë se ish presidenti u drejtua mbështetësve të tij për të ndaluar procesin demokratik që konfirmonte fitoren e Joe Bidenit. The violence was not just foreseeable. Nuk ka dyshim që dhuna jo vetëm që ishte e parashikueshme për presidentin Trump, por ai e inkurajoi atë qëllimisht. Avokatët e Zotit Trump argumentojnë se ai po ushtronte të drejtën e tij të lirisë së shprehjes dhe nuk mund të mbahet përgjegjës për kaosin. Keida, çfarë pritet më tej dhe a ka gjasa që videot që demokratët po paraqesin si prova të tyre do të ndikojnë tek vendimi përfundimtar? Rudina, seanca e ditës së sotme sa po ka filluar para një ose dy minutash dhe kjo ditë i është kushtuar përsëri argumentave të demokratëve. Është dita e dytë pra që ata do të paraqesin argumenta kundër ish presidentit Donald Trump për 8 orë të tjera dhe më pas do të jetë radha e avokatëve të mbrojtjes. Në fakt analistët kanë thënë se avokatët mbrojtës të Zotit Trump nuk kanë bërë një punë të mirë për të paraqitur argumentat në mbrojtje të tij, madje media ka njoftuar se vetë presidenti Donald Trump nuk është i kënaqur me ta. Megjithatë, Rudina, nuk është se ka gjasa që fakti se sa të forta janë argumentat e demokratëve apo se sa e dobët ka qenë mbrojtja e avokatëve të presidentit Donald Trump do të ketë ndikim tek përfundimi i këtij gjyqi. Pasi sipas kalkulimeve duan që 17 republikanë të votojnë së bashku me 50 demokratët në mënyrë që ish presidenti Donald Trump të shpallet fajtor mbi akuzat e dhomës së përfaqësuesve, gjë që nuk ka gjasa të ndodh. Dhe në fakt Zoti Trump mbetet figura më popullore në mes republikanëve. Analistët thonë se republikanët e kanë të qartë se ardhmja e tyre politike varet pikrisht nga votuesit e Zotit Trump. Dhe kjo sipas tyre do të bëjë që provat e demokratëve të injorohen. Kjo sigurisht, Rudina, ndodh në një vend ku ndasit politike janë ende shumë të forta dhe sipas një sondazhi të fundit amerikanët janë të ndarë. 47% e tyre mendojnë se Zoti Trump duhet të shpallet fajtor, ndërsa 40% e tyre thonë se jo dhe kjo ndarje është sipas përkatësive partiake.
Dhe pasi të mbarojnë pikrisht këto argumentat mbrojtëse të avokatëve të zotit Trump, nesër dhe të shtunën është radha të dielën për pyetjet nga ana e senatorëve dhe më pas do të marrin vesh se si do të jetë vazhdimësia e gjyqit më të erudina. Keda, faleminderit, ishte kolegja Keda Kostreci, e cila po ndjek zhvillimet e gjyqit sot ndaj ish presidentit Trump në senat.